Kotë se bisha kasë, pasaj thoni ju që shiko si me lediona, se bisha kasë, më më thanë mirë një, pasaj shkova të marë. Okej, okay, kam ardhur në fshatin Lolaj, të Peqinit. Hë, sa pun pas kam unë për të i curë o zotë. Portokall gjen, gjeladeti gjen, njerëz të mirë gjen. Vetëm burrat gjen. Oh, e kisha vendosur që do bëhesha fjalë pak edhe shumë serioze, nuk u bëm do. Kështu kur thot babi im që s'bësh, s'bëm. Faleminderit njëherë që më mirë prita. Mirë se të gjeta. Si e me shëndet, mirë? Unë mirë jam, shiko, nuk do çuditesh se unë jam lafazanesh. Edhe, por nuk flas kot. Këtu është fshati Lolaj. Po. Është fshati madh? Po, po, pa kanë ik njerëzit. Ku kanë ik? Ja shtetit, s'ka punë më këto, ka marru. A ikim dhe ne dyja. Ikim ne ikim, po. Ku ta merë? Më tregojnë çik për këtë fshat. E para njërë dua, çfarë probleme ka këtu? Çfarë mungesa ka këtu? Po pse plotson e mungesa të fshatit? Kush po pyet për fshatin? Themi ato që i keni nevojshëm. Kush po pyet për ne këtu herë? Pa punësi e mora një. Kalamajt kanë një gjih. U dam për zjallë. Ku janë? Ku ka? Gjihja shtetit to herë s'del gjë. Po noi vit to hasi sen. Kujtali plenit i 170.000 lekë. Ç'do bëjmë atë? Vojtë ullinit ripashit? Kjo puna jonë. Oj, ne po vdesim punë. Ne asnjë gjë s'po fitojmë. Po shiko se kjo nuk është fshati i parë që unë vi, a? Shkoj edhe në fshatra të tjerë, dhe të njëjta gjëra më thon. Kjo ministre e bujqësisë ju dëgjon ndonjëri? Ku shka e pyesi? Ku vin vodat po i duan ata? Ja, po vi. Edhe këta. Po ju dhan gjë. Po ju dhan gjë. A di se ata përfitojnë nga mirësia juaj? Po prapë. Thonë hes ata gënjen, hes e na japin se s'ka miell grungunin atje, ka vajt plugimi, nuk kanë fajin ata nafta non. Nuk kanë fajin ata plugimi, sa të mund. Freza ashtu, mjelli ashtu, fara ashtu. E di se t'ja bëni ju. Po që të bëjmë ne? Ja t'ju themë unë një metodë. Një ditë ata e ngrejnë naftën. Ditën që e ulin, punoni ju. E po, kush da mojmë apo para traktorin? Po qa ulin ata dy leka, po qa, ata talen. Ka marru këtu, ka në qëta gjo. Ska. Po njërëzit si janë? Që njërëzit e mirë shkretë, po që të bëjnë? Janë të brekë. Luftojnë ma të jetën e vetë. Ku të shkojnë? Sa populli fort jemi na, nuk do rëzojmë i kolaj. Po që të dërzohëm, ku të shkash, kush për për ty në për mu, po dërzohëm. Ska. Ke drejt. Kush për për mua. Po, pse quhet Lolaj? Po, nuk e di, se unë jam në unë se këto nuk di gjo. Burat si unë bajnë? Shumë mirë. Janë të mirë? Punë, vetë hasaf, vetë shpit, vetë me halët e vetë, me punët e vetë, me fëmijët e vetë. Folim i ashtë shtetë me kalamet, që të bajnë, mërzitëm shumë, për që të bajnë? Kemi në vetëm të dy. Që të bëjmë? Ku ka ndër gjithë dhe shpi, kësho është? Ku të shkosh? Nuk ka mo. E ke menduar ndo njërë të shkosh e ti të kalamajt? Po, vej, unë vojtoj për vitri, ja, vega, pa që të bësh? Prap, këtu e kemi. Ku të shkosh? Unë për vetën time, kur shkoj jashtë nuk më rije, të rije, mund të rije një jave, shumë ta, pasaj duat... Po, e shpia jote, o shpia jote. O, kemi martu në ja, ja, se për e qaves në ne, po... Ha, se në fillim të mbajnë me gjerat mira, pas e thënë, që ka shpia, ha? Ja, nuk hu në shumë. Falem dhejtë shumë, që në ke shumë e mirë. Mirë pafshë në të punë të marë, ka lofë shmije këto përpjet. Këte përpjet, po a do më dalë gjë? Po dalën, mi dalën. Nuk janë.
Vetëm ta se janë çmimet e nalta, pa nuk e qëtë po nashmo, nuk e qëtë mjelsh. Që dhe mjelsh. Qëpar jetoj? Po ja, turën fush, me zajdeti, me këta. Po këta du një vit. Ja kanë qëllë ta janari, me du një vit. Po sa ka vajtë? Që da është bret aktiviti? Presë në vitin, ku të vinë. Gjithë mirat, hajtë për qatë. Jo, pa, shumë dhe të jetë më ka lash mirë, pa në ndërë. Gjithë mirat, po shkoj të takoj njërë sirë, ja këtë zonjën këtu. A, ba. Okej, pësa ti Lolaj? Nuk e di se pëse më pëlqen kjo e mërë Lolaj, do ke qenë në një zonjë ndërruar që ka me Lolaj apo Kudjun. Hajde mo, si e të në kokon. Si e? Mirë? Je lodhë? Hajtë më. Ka njërës se të shkaj të takoj. Jep të pysë për fshatin. Qa probleme kanë? Kena një problem këtu? Uj, ka? Uj, ka? Mirë, jo kesh. Po rrugën mirë, pak a shumë. Njërës të si janë, janë të mirë. Po të shka? Usë janë për këtu, po. Nga je, je nusë këtu? Po, po, janë nga korqë. Nga Korça? O, zonë. Se e marinkane. Ha? Po jo, jo, dhe jam vetë nga Korça, ndaj, po gjdo këtu. Të mbajnë mirë, të mbajnë mirë. Po mirë? Po së mbajtë mirë, hajtë të marun. Hajtë papshën. Ju të Lolajt në imbani nuset mirë se pasaj. Qa është kyftua? Ashtë limon. Ndezurek. Hajt. Çak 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 çak. Ka punaj. Ta marr një pulë ti kisë se kam bërë asnjëherë këtë. Me ta duke marr vetëm limon, por do ka marr një pulë. Pulë fshati sa të mira janë ato, kanë mishin. Jo se këto të frigoriferi që blejmë na. Dhe vetëm malore këtë si gjeta një fshat fushor. Sa gjela deti që ka. Nuk ta apë ma mudeja, lere! Në ma apësh pak derën të lutëm? Iku. Oh, oh, oh. Shiko si më shikon. Dhe që është kjo budela që këshina ka ardhë këtu në fshatë. Imagino t'i shpëtoja e karoca nga duar, nga budela më këtë se që jam. E di që pëtoja? Imagino i dhe është ti da, ti... Ta lëshoja atë karocën me lamë më budala se që jam. Si e? Mje, të kalohet. Mirë se ju gjeta. Një të herë. Ka martë në fshatin Lolaj. Sa e mërë të bukur e pasë? Epa, Lola, Lola. Se që jetë Lolaj? Ha? Po, kënjon, ka pas janë i burë, se i kushen Lola, Lola, në medi Lola. Ha, unë thash, do ke qenë do një zojnë grua. Ja, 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 E në lirat! Më tregojnë që për këtë fshat. Sa unë vide ju pës, që qëfar probleme ka, qëfar hale, jo se ju a heq, po ju themi ta digjojnë ata që janë atje lartë. Pa, pa që, pa, e kuptam, kuptam, pa që për problema sa du shka këtu. Qëfar? Pa planet ka shku ka sa finjë, se të pa, jem të dur pa që plen ke rushi, ose ke unini pa që me karosë, se... Da... Këta për shkrejta ishe nga në... Po, këta, kjo të benet të zhuar e budala.
Ma shumë balakja. Unë ku mbetem pa lek ose kurse ka marr rrogën, se si jam si e goditur. Ti ku mbet? Dhe ata që më njohin thonë Lediona se ka marr rrogën. Kur ke shumë, kur ke shumë da da mash me të hopin. Kam shumë fluturoj unë. Çam çam çam. Mendoj për të nesër. Na. Dy ditë, dy ditë. Ai gjvena. Dy ditë. Ti çha hazja. Hazja. Fikin ujë drita që ra, hajde më. A më të kemi shëndet. Dy ditë. Përveç perave, ujë keni? Ë? Ujë. Ujë pishim kimi. Si që një gjysmë të keqes. E kimi ba. Për drita si pyesë drita keni? Kemi. Kur pyesim a keni drita që rini me qiri? Po më mirë kur ishim me qiri se E pa, ma mja nuk shifshim. Nuk e shikoni frigoriferi sa kishte. Frigoriferi. Njerëz të si janë këtu? Mirë, nuk janë njerëz të kikë, kështu si njerëz, në ndimojnë njëri tjetrin, pas... Më thanë që burrat janë shumë xheloz. Ha? Se bëni xheloz? Por nuk ka gratë, sa e ka marrë gratë në dorë, ka një gratë dje kë ka në majtë. Ja ka dhënë të drejta tani, gruaja, po i thire njërë gruas vetë në burgë. Po nuk i fletë dotë. Nuk i plet dot se i go e ko. Gjithë mirat, faleminderit shumë, jeni shumë të mirë. Nuk i plet dot, po grus. Po ti foli, ma foli, foli kur s'ka njerës që më s'kesh dëshmitar. E, unë i ke këte, aja i ke në ne. Përko e mirë, mbaj me të mirë. E, se dhejme në të këpo shka, se e këtë shpindo shpindë cibër, Iku me gru, me kanemaj, e më rëtu me. Iku në usacionët, iku gosa i gjithë se si familje, ka mërë me në dëbore, me një, jem bëj gjithë. E në ka koja plime, për pëse, aj, për të mërtu qënë, për të mërtu gosën, do dëbore. Kartë, koja kishë në gjitha? E mërë, në gjekratë, për, në gjekratë. Hatë, mërë. Pa të zotrin ati, atë në evrikun, ku fute mund që e takoj? Vë qënë? Ua prim, a se ka i më betë me tygja. E, po për zote kështë gotje kështë tjepim. Se kam një muhabet. Pse treme, borë, pse treme? A, ben gjoja s'kurza. E, bra. Jeme e një kuda të vërë, kuda, se e ka të blajt e taj. A, futëm i këtu dhe më tamë, falem dhe i qënë punë të mbarë. Tuk, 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 tuk. Po. Më s'ka i qenë, apo jo? Nuk ka qenë se ka të blajt. Ja, mu, ja. E, bre, e. E, ja, ja. Falem derit, jeni shumë i sirtë. Po pse, bre, bërtet? Ha? Që të boja? Pse bërtet? Po shëndetje. Si t'ka? Me shëndet. Mirë, kam rësëtë. Je mërzitë. Mirë, që këni bo? Mirë, falem derit. Herë e parë që vinë në fshatin Lolaj. Dy persona që takova, më kënaqën shpirtin. Jo se më dhanë lek, më jo. Unë jam i treti, apo? Je i treti. I treti i vërteti. Dua të di pse quhet Lolaj. Po ta shikë shoka nga që në kohët, Lolaj... Ka... Zdi si me e thonë të shikë, ka që një familje pak si me të meta që të dhejmë... A, papa, pële, mos e të regonë, në... Mos e të regonë... Lolo, po Lolo e përdorim edhe ne, ju e keni zbukuruar, e keni bërë Lolaj. Lolaj. Shikoj që jeni njërës shumë punëtar. Po, me të punë, që me ba? Me qëfar jetohet këtu? Tu. Me kratu jo, sytë nga qjeli, me lutjen nga zoti. Unë i mbaj sytë nga qjeli, po së më ka rëngjë. Okej, më trego pak probleme që ka. Zotria më taj që uj kemi. Po, kemi. Non stop, 24 orë. Problemi kryesor, juaj është plerat kimik. Normal, plerat kimik, plugimet, ato, frejt, ato, gjitha.
Jo, se fshat ma. E ndjek lajmet? Po. E ndjek ministren e buqësis? Po që dhe presna e ministren, që dhe baje? Kush është? Krifca. E ke gjuar që thot ajo? Që thot ajo? Jo, në të kënaj që fermerë, thot, këtu, këshu. Po, ajo po, se... Gjen ajo, po gjenjen ju? Ajo gjenjen. Ajo thot gjenjen ju, se ju jeni të kënaj. E që të kënaj? Ajde, thua e provoj njëra të belin aty. Njëra belin e ullë aty. Po, po, po. Po njerëzit si janë? Mrekullueshëm. Sa të mirë, mo, ne jemi vend që kemi njerëz. Ndolla këtu, unë se kam shpinë, këtu e kam atje lartë, ajde shkojmë tim diçka. Faleminderit shumë. Jo, unë nuk e vë në dyshim. Këtu është fia vllajt, rrin në Itali, unë punoj baçë aty edhe. Emrin si e ke? Afrim. Afrim, ke menduar ndonjëherë që ti lash gjitha këtu etikësh, të kartë majtundës? Po fëmijët na kanë ikë, tash etikën dhe ne ku do shkosh? Ça? Ça do bësh? Normal. Edhe ne nuk është parajs, nuk them se ku do me punë është, po. Është vështirë. Ku do me punë? Edhe e kemi mendu, po... Ha për ha, njemi herë... Ja kërguar shumë? Shumë. Ka shumë. Betë shumë pa? Pa njerës, pa njerës. Shpit unë bosh? Unë vetë jam burë gru. Si shkon me gruar? A shumë, më shetë. A keqë? Jo, e në shkoj mirë që du. Shkoj mirë. Një zonjë më taj që bura të veja shumë gjelosa. Se besova me të drejtë. Po... Edhe s'ka gënjë. Edhe s'ka gënjë. Për çfarë jeni më? O, po ça. Pa, ajo ashtu atë mendim ka pas, ndofta e ka pas na përvoja vet, po. Jo, jo. Çka? Grat më përpara kanë qenë zonja. Këtyre grave tani e mund t'ja kesh pikën. E këtyre shumë trejave po tonat. E pra, këtë po. Po, po, po. E. Qa të më thashe një tjetër, se më bë qefi që takoj? Falemderit, falemderit. Ju përshëndes që të emun, falemderit. Në me them, vajta në fshatin Lola, i pasha tje, takova njërës në mrekullushëm, mësova e që aty shumë vështirësi, varfëri. Po, normal. Nuk do të them këtë burave gjelosës, duat të më. Ska problem, nuk ka problem. Jo, jo, mos e dojnë. Falemderit, nëse në gjitëm lartë, mund takoj dhe njërës tjerë? Po, ka. Ka. Mund të shkosh edhe 200 metra lartë, edhe aty pastaj paka shumë marron fshati. Faleminderit që le punën dhe erdhe, më respektove dhe më takove. Shumë faleminderit, po deshet pim diçka. Jo, faleminderit. E vlerësoj dhe ata që më ndjekin e kuptojnë shumë mirë. Birë, ti po dush birë. Po i pa birë edhe është se budallaj, jo me. Po budallaj, ja pra ki edhe. Afrim, jo nuk e vendyshim, por ti e di, unë nga që shkoj në shumë fshatra edhe nuk dua të humba asko, dua të takoj sa më shumë njerëz dhe për mua kjo është e rëndësishme. Faleminderit. Gjithë mirat dhe punë të mbarë. Okej, ecim vazhdojmë. Me njerëzit që unë takova, realisht janë njerëz që e duan shumë punën, e kanë respektin, mikpritjen, gjitha me radhë, pavarësisht në gjendjen që ndodhen, dhe duat ecit dhe pak, të takoj edhe disa njerëz të tjere dhe pasaj të largohen. Sa robi mirë, sa robi respektuar. Pse s'ma hape derën ti mua? Apo si shanë kjo? Si e? Mirë faleminderit. Si jeni? Mirë faleminderit. Mirë po ju. Uç. Unë kërceva me muzikën të nda. Mirë se ju qenë. Mirë se ju erë. E di pse kam ardhur. Të pyres këtu që... Ka djemë beqara po jo? Ka. Ka shumë?
ka pak. Pak? Pak. Po mirë, ku janë? Ku bet? Aha. Tu vërdal. Unë erë dha kodëm. Beshaka. Më tregojnë qikë, që farë probleme ka kjo fshatë? Fshatë i Lollaj. Lollaj, po. Probleme është pa punësi, pa gjënë, pa... Këto, këto probleme ka. Uj ka? Uj ka. Rrugën? Ka. Mirë. Shumë. Që më stankojmë se kam fshatëra që s'kam fare. O, jo, mirë, gjinatë më qa, ka rrugë. Okay. Njërës? Ka. Tek tuk. Ka. Ka. Lek? Ca kanë, ca s'kanë. Zemër e mirë? Gjithë, zemër e mirë. Ok, kjo është rëndësishme, se ne imi mësuar me s'kamë, imi mësuar me gjitha. Ti jeton me ka? Mamin, vllajën, gruën, kalamajtë. Ke sa kalamajtë? Dy kalamajtë. Po shkollë ka këtu? Jo, për parim. E keni larkë? Ashtë një gjithore larkë. Ike në kam? Që e gore, po, kam. Po ka pas më për para këtu? Jo, s'ka pas. A, s'ka pas. S'ka pas. Po mi, po në dimër, tani? Në kam. A po këtu sështë se bëndo një dimër jashtë? Jo, mërë, s'ban dimër tu. Mirë, qëndër shëtësore, keni? Kemi. Shqyrë ma, ja këto më interesojnë, ma ujë, rruga, qëndër shëtësore, ko për shkollë, këto janë primarë. Dakor, unë sa mirë, zemër të mirë, njërës, gjoj gja. Falemderit. Falemderit që më qëndo. Po mi këpritë, si e një? Po, bëmë. Se besha ka të gacmoj. Jo, jo, falemderit, besha ka. Se mëse ke gruan gjelosa. Jo, unë në mëna. E di qa më thanë mua, që bura këtu janë shumë gjelosa. Jo, me. Jo, për zotën, jo. Jo, jo, jo. Okej. Jo, në mëna. Falemderit se unë gacmoj dhe besha ka, por e di që ne si shqiptarë mund kemi probleme me ekonominë, kemi varfëri, po zemën e kemi... Zemën e kemi të madhe. Po, e kemi. Nuk duhet ta kemi me të gjithë, se si janë gjithë njërës e mirë, po hajmë, po ne të ndryshojmë. Po, një gotu, një kafe, unë unë dhe... Asë gjë, falemderit shumë zesë si kur mi dhe. Na i birë, na i gjënë, unë unë i menë. Pse pini birë e ju? Po, pse jam, së me... Raki? Po. E keni rakin e mirë? Po. Da bëvem, hajde. Jo, jo, ikë se bëhem ta. Shumë falemderit, gjithë mirat, edhe të fala, edhe prindërve, gruas, edhe fëmin. Gjithë mirat. Falemderit. Të kërkoj. Po e më pëllë këtu materialin e fshatit Lollaj. Se si ishi njerëzit e pat vetë. Problemet të gjitha, mjafton që unë këtu gjeta një zemër shumë të madhe. Falemderit edhe ju. Kemi. Je shumë e mirë. Të qërshi, ja, që shë kallon. Me ju knajshë mund. Po, që më përqafoni, një përqafime, disa vlem për mua. Ata që më ndjekin e din shumë mirë. Sa mirë, që kemi mo? Që boni? U knajshë këtu në fshatin të uaj. U knajshë shumë mirë këtu, fshatin mirë. A nëse s'ka gjo, s'ka punë. Punë ka, po nuk imi ne të katë punojmë. Po edhe njerëzit janë shumë të mirë. Në janë të mirë, e? Po, janë bravo. Më kanë qeshën, më kanë tapë. Bravo, bravo, shumë mirë. Pse më stakojmë? Një robë jemi shqiptarë. Ha, zotë. Apo jo, çështu ti? Kam kishë munguar këta njerëz. Shqiptarët janë të mirë, kudo që shkojmë. Unë pesha ka se unë shkoj në çdo fshat. Mirë ngjoh ka zemra. Edhe njerëzit që takoj janë ngjoh. Robët shqiptarët janë shumë robë mirë, se ne kemi fëmijët jashtë shtetit. Janë shumë të mirë. Atje shkon për shembull, po ne nuk i dim gjuhën. Pa. Ke përsëri kështu. Rrim kështu. Jo, unë kam nusën e. Ai nëse ne. E ngjoh zemra. Ne kemi ne fëmijë për shembull i kemi Shumë ime ka nusën italiane, i kam shumë të mirë, edhe nusën, edhe prindit e nusës. Sa vjere mirë që janë, kësi s'ke një djanë beqarëve? Kam i zemër. Ku e kemë? E kam, edhe ku kam? Në Francë. Francë që janë ka largë. Pse, po t'i ka jeti? Unë këtu jetoj, në Tiranë. Tiranë? Sa mirë, t'i kja ka mirë janë unë. Në t'pullë shumë. Se ke problem që unë flasë shumë? Se unë jo, unë jem veqë ka gjie. E, po prandaj, s'po bje do t'me një vjerë të mirë se s'marin, se thonë është lafazan. Jo, më zemër, jo, jo, se bëshë e kam, jo. Që boni, moja? Ma mirë hi, që ja dollë mirë këte, dollë atë që koja një fshatin Lollaj, do e të takoj dhe fshatrat të tjerë. Shumë mirë. Këtë punë kam unë, takoj njërëzë, sepse ka një kur të gjithë dhe unë knaqë. Gjithë me ka një kur, ja, nuk ka robë njashe, ne burë e grupë punajmë të dë. Mi kemi një lopë,
vim për qek, që të bëjmë. Qunët në bëjnë, e lekë se këtu s'ka pun, e në pun s'ka, ha, ka pun të, një fshesë ndorë kemi, punojmë sa për vetë, për të jetu, ke prasysh, pa në bëjnë, këllëmaj të breqavës, në bëjnë nga i lekë. Tregojnë që të Big Brotherin e ndjek? Jo, së ndjek. Mirja ben. Janë shkatruar njerëzit. Dënaqi televizor. Jo në televizor, në YouTube, në telefon. Mirë, shumë mirë. Ma mirë atë. Zezë, dënë shofin gjithë, dënë shofin fëmijë. Po të shofin, ma ti nusën se shave. E zezë, nusën e kam të mirë shumë. Ashtu. Nusën e du. E du shumë. Ti bënë tani, a. Jo, për zotin. Për të pëdeshme, nusën e du shumë. Këtëm shumë, burin apo nusën? E në burin e du, e në nusën shumë e du, se nusën e mba. Më trego të vërtetën se qenë ke shumë e sinqert. Jam bura gjelos këtu apo jo, se këshu digjova kur e rga? E në jenë, e në sjenë. Po për qëra janë gjelos? E në jenë, e në sjenë. Ke prasysh. Si shkon ti për shumë? Unë me burin të më shkoj mirë. E ke marrë me dashuri? Jo, ka marrë, unë vetë jam nga Kavaja. Burin e ka marrë këti nga Piqine. Po me lajsëm, ke prasysh? Po, si kanë qenë atëherë? E, si kanë Nuk më përshamë të më thotë, më shko këtu, më shko atje, manë shumë. Qa respekti është? Po, manë, se unë kam rritë 5 fëmi. Se burën e vëzojnë. Nga, burën e kam pasë tja shtetit, kur kam qere, kam punu shumë, që kam bojë ndërtes, shpin, burën me ka bojë, unë punu e këte, kam pasë në vjerën, vjera, ka e 4 vjetë, unë kam rritë 5 fëmi, mund që më shefti këtu, 5 kalamaj. Kam rritë 3 goca, 2 quna. Ti kesh me jetë dhe zotit të dhënë shëndet, që të do zemra? Se ne jemi mësuar, me skamje, me gjitha... Në gjokë e zemë, unë shqyqyrë zotit, i kam fëmijë të mirë, qunat... Kjo është arritja me ma? Edhe dhëndërët, i kam të mirë, se unë gozit i kam mërtu i qikë të vogla, se mi kërku në një nga, po nga zona ime... I ke pasë të mirë? Gozit shumë të mirë e kam pasë, edhe kështu që mi morën, me borën i matra ime, po më lajë se mi kam dhënë në gocët, me mërtur matrat, i kam mija shikur. Kjo ka nëci. Falem dherit që. Rofshti, që unë isë më ka fmi, e kam shtatë zanë nusën. O, sa mirë. Kurse gocët më ka dy goca, i qënë. Gocët jetër më ka dy goca, i qënë. Kurse e vogla, i qënë i gocë. Ti kesh me jetë. I kam të mirë, me nusën që i përmbona ja italianja, ja shumë e gëzume. Se ka të ako që janë mërtu, i men e kam shtatë zonë në nësën. E kam shumë të mija, në fakt dhe shë dhe boj këta që i dalin këta surprizet i men që i bën me... E zbulon gjinit. Ata mu lutën mu për të vajton e i men, se i men da bojnë në shku, unë ama ndërmon, se kam babin vetëm, i thosh fëmivet, edhe ku dalojmë shpi. Një vjerë si ty dua. Ha? A më këtë vjerë, më këtë sabi, marru për të ime dhe, marru për qunit dhe. Do marrësht? Vetëmër. Okej. Marë mi zemër. Po, se mos më dalë është tjetër. Apo nuk dë, në gjokë e zemë, unë nuk daloj nusën të, unë nusën da që i ashtetit. Po si janë pri ashtetit, unë nuk rridot, unë dua fshatra, dua Shqipri. A, po ti do ka gjëzdiska. Dë knakin rëpë, thoshe se pësa fëllë, se më qënë shega. Shega, shega, disa do të kënë gjanë ata atje, se më theo të marë për nusë. I kajtë, faqë, shumë dhe gjithë mira, qao, au revoir, bye. Këtu përëm për seriosi shati Lolaj.